Lëvizja vetëvendosje në Gjilan, para gazetareve kanë paraqitur të gjeturat e tyre në fushën e ekonomisë dhe të bujqësisë lokale. Krenare Latifi Kçiku, antare kuvendit komunal në Gjilan, nga radhët e lëvizjes vetëvendosje, tha se komuna e Gjilanit edhe vitin 2019 e mbylli me ngecje të theksuara në fushën e zhvillimit ekonomik, e që po përcillet vit pas viti. Latifi Kçiku tha se edhe partneriteti publiko-privat në dëm të pronës publike e në interes të zyrtarve të pushtetit lokal është edhe një nga shumë të metat që karakterizojnë vitin 2019. Sa i përket synimit të ofrimit të shërbimeve publike përmes partneritetit publiko-privat, si dhe krijimi të zonës ekonomike, nuk është arritur ndonjë rezultat. Në kontekstin e programit të partneritetit publik, kompania Ekohigjena ka gjeneruar mjaft probleme dhe si e tillë ende nuk dihet se si do t'i përfundoj, ndoshta në dëm të interesit të komunës. Në program të partneritetit publiko-privat, mes komunës sonë dhe qeverisë zvicrane, gjeqësisht Sfis Kontakt rreth promovimit të potencialit turistik, penda e Livoqit nuk ka asgjë konkrete. E po ashtu, asnjë informat nuk e kemi edhe rreth projektit shtrirja e rjetit të gazit natyror dhe të kompresuar. Projekte këto vetëm të cekura në letër dhe të haruara. Ajo tha se në program të partneritetit publiko-privat mes komunës dhe qeverisë zvicerane, gjithsesi Swiss Contact rreth promovimit të potencialit turistik penda e Livoqit, nuk ka asgjë konkrete, e po ashtu asnjë informat nuk është rreth projektit shtrirja e rjetit të gazit natyror dhe të kompresuar. Projekte këto, si pasaj, vetëm të cekura në letër dhe të harruara e për të cilat nuk ka as pak transparencë. Ajo ka përmendur gjithashtu edhe projektin e eficiencës e energjisë elektrike në për shkolla dhe institucione, që tha se është edhe një aktivitet tjetër i ngecur e jo transparent. Në sferën e investimeve kapitale, është përfolur shumë edhe për projektin e mbulimit të lumit Mirusha, e i cili projekt ende nuk është përfunduar. E po ashtu edhe projekti tregut të gjelbërt, i cili nuk dihet kur të përfundojë. Projekti rregullimi varrezave të reja është mjaft jo transparente dhe që nuk dihet si dhe kur do të përfundojë. Në sferën e afarizmit ekonomik, vërehet se qeveria aktuale e komunës shumë pak deklarohet për motivet, inkurajimet dhe stimulimet që do t'i kenë bizneset e reja në themelim. Latifi Kçiku ka nënvizuar se respektimi ligjit të punës të orarit 40 orë në javë nuk ka gjetur zbatim as gjatë kësaj periudhe. Ajo tha se shumë ankesa vinë çdo ditë nga punëtorët që obligohen të punojnë gjatë festave e fundjavave, pa u kompenzuar me orare të stërzgjatura, sikurse edhe diskriminimin e femrave në punësim, atyre që janë në fazën e krijimit të familjes e sidomos atyre që udhtojnë nga fshatrat. Latifi Kçiku ka potencuar se inspektorët që paguhen nga taksat e qytetarëve nuk janë në nivelin e detyrës dhe përgjegjësisë të cilën e kanë marrë. Ajo po ashtu ka përmendur edhe punësimet pa konkurs me kontratë në vepër në sektorin publik, e sidomos gjatë fushatës për zgjedhjet nacionale. Antarja e kuvendit komunal nga lëvizja vetëvendosje tha se edhe sot qytetarët përballen me mungesën e ujit, i cili është problem i madh e jetik dhe ende nuk ka parë një plan serioz për çasjen ndaj kësaj problematike. Ajo tha se ende nuk kanë parë një plan serioz për çasjen ndaj kësaj problematike. Kurse koordinatori nën Komitetit për Ekonomi, Fatmir Shkodra, ka thënë se subvencionet në bujqësi në baza partijake e familjare vazhdojnë të jenë shqetësim për qytetarët dhe shqetësim për opozitën. A i tha se në bazë të informacioneve nga tereni, ndarja e subvencioneve vazhdojnë të bëhet pa përfilje të kritereve përkatëse. Janë dorë makineri përsiese për traktora si freza, mbjellëse e tjera, pa pasur fare nevojë për fitusin. Kemi identifikuar pasaj raste ku përfituesit e subvencionit nga drejtoria e bujqësisë ka dhënë tokën me qira. Dhe me thonë dhe ka shitur mjetet e marura për mes subvencionit, si farën për grur, farën për misër, pleun artificial e tjera. Shkodra tha se drejtoria për bujqësi nuk i dërgon në komitet raportet për donacione, duke përfshirë mjetet bujqësore dhe nuk i publikon listat e përfituesve të tyre.
Ne nuk kemi raport për donacionin e lotëve të arit, e as listë të përfituesve të tyre. Pastaj, kemi projektin e organizacionit qeveritare Mëshqera, në bashkëpunim me komunën, ka mbështetur fermerët e Xhilanit me nga një krerë lopit të racës Holstein, Frizes. Pra edhe me këtë rast ka pasur parajgjësi, ku nga drejtoria komunale për përgjësi, fermeri ka përfituar një krerë lopit duke mos i plotësuar fare kriteret, por vetëm pse fermeri ka qenë i partisë në pushtet. Kriteri ka qenë që fermeri duhet së paku të ketë një krerë lopit me qëllim të përfitimit të këtij subvencioni. Shkodra ka theksuar se në raportin vjetor të drejtorisë së bujqësisë është raportuar se në fshatin Cërnic janë pyllëzuar 15 hektar me pishë të zezë, edhe atë dy herë. Nga kjo sipërfaqe e pyllëzuar nuk ka pasur rezultate as edhe 90.99%. Nuk ka pasur rezultate dhe as 99.99% nuk kanë pasur sukses. Për çka Shkodra ka propozuar që me qëllim të verifikimit të gjendjes të formohet një komision profesional dhe të monitorojnë vendin e pyllëzimit, e pastaj të dalin me një konstatim dhe të gjendet shkaku i dështimit të pyllëzimit të këtyre sipërfaqeve në fshatin Cërnic. Shkodra ka përmendur edhe dy kompanit publike, Tregu dhe stacioni i autobusëve, si dhe kompanin publiko-private Ekohigjena, duke potencuar se nuk kanë prezantuar raportin gjatë vitit 2019. Ai tha se kompanit publike kanë bilanc të shpenzimeve mbi 20.000 euro në raport me të hyrat dhe operojnë me humbje, kurse të njëjtat kompani shpallin konkurse për punëtor të rinj.